Cila ndimit për bujqit dhe fermerët është një problem në vete. Tom Sylaj nga fshati Vogov e ka të vështirë që në stallin e tij t'i bëjnë mbyllur 8 lopët për shkak të kushteve jo të favorshme. Nuk është edhe e përshtatshme me lënë lopë për jashtë, për hirë që nuk kanë kakullotin edhe kur t'i mbajnë brenda ato kanë në vendin të ngushtë, të papërshtatshëm për kujdesin e tyre, nuk ka kakullot vendi. Është situatë shumë e mjerueshme për mosi fermer, po edhe për kafë si maj, për me majtë në gjenje si ka hije për to. Mirë po, Sylaj thotë se së fundmi ka siguruar një pëlqim nga komuna Gjakovës për ndërtimin e ambientit të ri që do të përmirësonte të qëndrimin e bagetive, sidomos gjatë dimrit. Ne kemi marrë një pëlqim për me kënë gjendje më ndërtu shtalë, mirë po jemi të pritë i shala në të ardhmen në mërëna një kohë ma të shkurt, me ne plëcu kushtën, me ndaj i grand për me e bo ndërtimin një shtalë, për me kënë gjendje edhe me majtë ma shumë kafsh, po për njëjtën kohë me majtë edhe në kushtë ma të mira e me pas beneficione ma të dobishme për mu si fermer, për familjen edhe për rrethin në përgjësi. E kur fjala te grantet, Sylaj kërkon përkrahje më të madhe në këtë drejtim me qëllimin e vetëm që të shtonte kapacitet dhe të mund të përfitonte diçka nga kjo punë.